Përshëndetje të nderuar shikues, sot për intervistë kemi zotri Erkan Arifi. Erkan Arifi është kandidat i Bashkimit Demokratik për Integrim për të parin e komunës së Likovës. Zotri Arifi, mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Pikë së pari ju faleminderit për ftesën që na mundësuat ta shpalosmi programën tonë katërveçare të Bashkimit Demokratik për Integrim për mandatin katërveçar. Zotri Arifi, na tregoni për fillim, çfarë ju bindi që të kandidoni për të parin e komunës së Likovës? Cili është motivi? Duke pas parasysh propozimin e strukturave të Bashkimit Demokratik për Integrim, mbështetjen e rinisë në komunën e Likovës, banorëve të komunës së Likovës, si dhe strukturave të larta të Bashkimit Demokratik për Integrim, vendosa që të kandidojmë për kryetar të mundshëm për komunën e Likovës. Duke pas parashis rrjedhen e procesit të investimeve në komunën e Likovës, unë do jem një vazhdimësi e atyre projekteve që janë kapitale dhe për të mirën e banorëve të komunës e Likovës. Gjatë me që tani ka filluar edhe fushata, gjatë takimeve me qytetarët, me siguri ato spikasin nevojat e tyre elementare, kërkesat nda juve si kandidat, cilat janë ato kërkesat primare që i theksojnë qytetarë? Ne, si Bashkim Demokratik për Integrim, kemi realizuar disa takime me të gjitha fshatrat e komunës e Likovës, me banor të profileve të ndryshme për përpilimin e programës tonë. Ne duke pas parasysh se në komunën e Likovës investojmë në mënirë permanente në varësish prej sigurimit të mbjetëve dhe programit tonë si Bashkim Demokratik për Integrim, atje qytetarëve ju mungon ujësielësi, ujë për pije në disa fshatra, ku duhet të potencoj në tërë fshatrat, mund të them, ku duhet të potencoj se ne si Bashkim Demokratik për Integrim dhe si Komune Likovës nga paraarsit e mi, kemi bërë shumë çka. Duke përfshirë fizibiliti studimin për ujësielësin për tërë vendbanimet e Komunës e Likovës, i cili fizibiliti studim ka qenë financuar nga ish Ministri i Bujqësisë, tash Ministri i Ambientit Jetësor. Pastaj kemi bërë projektin kryesor për tërë vendbanimet e komunës së Likovës, i cili projekt ndahet në disa faza, ku bën pjesë edhe faza e filtr stacionit për komunën e Likovës. Dua të potencoj se në lidhje me ujësielsin për komunën e Likovës janë investuar 2.5 milion euro. Filtr stacioni që parashifet të ndërtohet, mjetët janë të siguruar nga AB Banka apo Banka Evropiane Investuese, 1.300.000 euro, të cilën e menaxhon Ministria e Transportit dhe Lidhjeve. Po ashtu dua të potencoj se në rrjedhe sipër, e cila është publike, nga Ministria e Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapësinor, janë dalë mjete me vlerë prej 500.000 euro për gipsjesin Likov Hotel Mateç. Me këtë besoj se në vitin e arshëm do të përmbyllim një kapitull të gjitha fazat e gipit primar, të ujësielësit do të mbyllen, si edhe ujësielësit në vitin 2018-2019 do të përmbyllen, do të përfundoj. Ku në qytetarëve të komunës së Likovës, ju premtojmë se ujësielësit do të bëhet në bashkëpunim me pushtetin qendror, me Ministrinë e Ambientit Jetësor dhe Ministrinë e Transportit. Sa i përket nevojave tjera, ne si komunë atje, kemi bërë shumë çka. Duke përfshirë në aspektin e arsimit, kemi ndërtuar shkolla, kemi bërë renovim të shkollave detale, kemi bërë nxemje qendrore, kemi bërë salla të sportit, të fushave të hapura, po ashtu kemi bërë edhe përpilimin e dokumentacioneve teknike në lidhje me çdo funksionim të procesit infrastrukturor. Cilat janë disa nga projektet me të cilat synoni që të nisni mandatin në qoftë se i fitoni këto zgjedhje? Sa i përket rrugëve regionale, unë do të ndale me vlera kapitale, me një mundësi dhe angazhim maksimal, për të cilën rruga regionale, e cila në dy pjesë është kryer, Opaj, Orizar, Lipko, që tash kontrata është lidhur me vlerë prej 2 milion eurove, nga Agjencioni për Rrugë Shtetërore, në bashkëpunim me Komunën e Likovës, i cili asfaltim do të filloj së shpejti dhe do të përmbushën të gjitha nevojët me standarde bashkohore për rrugë regionale. Edhe atë rruga Likov, Hotel, Mateç, Fshati, Ropalc, e cila ka vlerën prej 2 milion euro.
Një ashtu dua të potecoj se rruga regionale Opaj, Slupçan, Allashas, Bellanoz, Kufime, Republikën e Kosovës, e cila rrugë është përfunduar këtyre ditëve, ka vlerën mbi 6 milion euro dhe është një e arritur e madhe e Bashkimit Demokratik për Integrim si nivel lokal ashtu edhe qendror. Dua të potencoj se rruga Opaj Orizare Lipkov ka përfunduar rruga regionale, ashtu edhe rruga fshatit Ropac, një kushtak që lidhë me komunën e Araçinës dhe Shkupit ka përfunduar, po ashtu ne si komunë kemi thithur shumë jetën nga IPA fondet e Bashkimit Evropian, ku je mund të themi se jemi lider në atë aspekt. 7 projekte nga IPA fondet i kemi të realizuara, kemi fituar mjetën nga Banka Evropiane, ku unë ju premtoj qytetarëve se nga i projekt që kemi fituar, që është rrje dhe sipër, i cili nuk mund të bëhet për një muaj, dhe është fituar nxemja qendrore e shkollës fillore Fajkunica fshati Slupçan. Një ashtu jemi në procese sipër të disa shkollave me rimetimin e tyre dhe kështu me radhë. Sa i përket arsimimit, shkolla e mesme Ismet Jashari, e cila është shkollë e më vetësume si subjekt juridik në vete, e cila ngërdhen një numër të konsiderueshëm të nxënësve dhe ka hapësira të mjaftueshme, që mund të themi se mundet edhe të jetë vetëm e shkollë që punon me një ndrym. Atje kemi investuar shumë, si nga buxheti i komunës, buxheti i Unionit Evropian i pa fondet, si edhe blok dotacioni nga Ministria e Arsimit. Atje kemi bërë sallën e sportit, kemi ndërtuar shkollën me gjitha mundësi dhe nevojat bashkëore, nxemjen qendrore, rregullimin e parterit, rregullimin e oborrit dhe gjithçka që është e nevojshme. Na mbetet vetëm aspekti kabinetik dhe të përmbyllet me gjithçka. Dua të potencoj se në atë shkollë janë investuar rreth 560.000 eurove. Sa i përket shëndetësisë, dua të ndalem pak, ne si komunë Likovës kemi arritur së bashku me Ministrinë e Arsimit të themelojmë stacion shëndetësor në komunën e Likovës, i cili stacion shëndetësor punon 24 orë dhe është në shërbim të qytetarëve. Tash jemi në një fazë tjetër që duhet transferohet nga stacioni shëndetësor në shtëpi shëndetësore dhe të rritën kompetencat e tyre. Po ashtu dua të potencoj se për zhvillim të turizmit kemi bërë shumë çka, duke pas parasysh se komuna e Likovës disponon me dipenda. Atje kemi bërë një plan urbanistik të dedikuar për turizëm, ku paraprakisht si kusht themelor ka qenë infrastruktura. Nga thithja e mjeteve të Unionit Evropian, kemi fituar rreth 500.000 euro për rrugën lokale, prej të restorant Freskia fshati Likov deri te penda e Gllaznjës. Kështu që jemi në proces të punëve të mira, do të jemi në vazhdimësi të punëve, duke pas parasysh se ne edhe si komunë kemi një projekt të përbashkët me qytetarët e komunës e Likovës, të cilën Këshilli Komunal e ka emëruar Bashkëndërtojmë, ku komuna e Likovës i blen mjetet e nevojshme, si për kanalizim ashtu edhe pllakat të bekatonit, tamponin dhe rërën, kurse punën e kraut apo punën e dorës e bëjnë vetë banorët e lagjes me kërkesë të tyre. Edhe aty kemi arritur një sukses të madh, mund të them, ku janë shtruar pllaka të bekatonit mbi 75.000 metra katror brenda këtyre viteve, ku në jetë mbetet edhe një numër i kufizuar, mund të them lirisht, i rrugicave dhe rrugëve në përfshatrat tonë, që i përket një higjene të bukur dhe komunale. Përmendët disa prej projekteve me të cilat synoni ta fitoni besueshmërinë nga qytetarët. Nisëm nga kjo, në shumë anketa së fundmi del se qytetarët nuk kanë besim tek institucionet. Keni ju ndonjë mekanizëm posaçëm me të cilët do të tentoni që ta ktheni kredibilitetin e institucioneve, besueshmërinë e qytetarëve ndaj tyre? Komuna e Likovës ka qenë dhe do jetë transparente për të gjithë qytetarët dhe banorët e komunës e Likovës. Komuna e Likovës në përpilimin e programeve vjetore, përpilimin e buxhetit vjetor, mban takime me qytetarët, varësisht prej profileve të ndryshme, ku merr parasysh çdo propozim, të cilët diskutojnë dhe në fund Këshilli Komunal i ka miratuar dhe do t'i miratoj. Sa i përket besueshmërisë së komunës, komuna Likovës ka bërë shumë çka dhe do bëj gjithçka për qytetarët tanë. Zotë Arifi, ju falenderoj për gatishmërinë që t'i shpalosni ide dhe mendimet e tuaja gjatë kësaj fushate. Faleminderit.